Akademia e Shkencave e Shqipërisë, Instituti i Historisë në bashkëpunim me Institutin Ali Hadri në Prishtinë organizuan ditën e sotme në bibliotekën e Universitetit të Shkodrës Luigi Gurakuqi një konferencë shkencore me temë Kultura mesjetare në hapësirat arbërore. Synimi i kësaj konference ishte bashkëpunimi me studiuesve nga fusha historisë, arkeologjisë, antropologjisë dhe shkencave të tjera për diskutuar dhe analizuar zhvillimet kulturore dhe historike në hapësirat arbërore gjatë mesjetës. Ne zgjodhëm ta mbajmë këtë konferencë në qytetin e Shkodrës për dy arsye kryesore. Së pari, për shkak të shkuarës njohur të këtij qyteti si qendër e njohur e arealit të qytetërimit mesjetar verior, dhe së dyti, sepse nga periudha venedikese, nga ky qytet kemi trashëguar dy regjistra të rëndësishëm, atë të kadastrës dhe atë të koncesioneve. Qëllimi i organizimit të kësaj konference është që rezultatet e saj të jenë në interes dhe në dobi fillimisht në historinë tonë në nivelin kombëtar, pastaj edhe për të gjithë studentët, studiuesit. Pjesëmarrësit ndan hulumtimit e tyre më të fundit dhe diskutuan për perspektiva teorike dhe metodologjike dhe gjithashtu për rritjen e bashkëpunimit për studime të mëtejshme.